deputetët e opozitës të cilët janë të vendosur për të kundërshtuar pa kompromis marrëveshjet e arritura të 25 gushtit mes kryeministrit Isa Mustafa dhe kryeministrit të Serbisë Aleksandar Vučić, lidhur me krimin e bashkësisë së komunave serbe brenda Kosovës, që ne e konsiderojmë të jetë çoptim etnik i brendshëm i Republikës tonë, si dhe një marrëveshje tjetër shumë të dëmshme të demarkimit të kufivit me malin e zi, në që rast është të pretendohet që malit e zi janë dhënë diku mes 8.000 e 10.000 hektar të territorit të Republikës së Kosovës. Këto kanë shkaktuar pakënaqësi të mëdha, dhe ne si opozitë po i kundërshtojmë fuqishëm brenda kuvendit të Kosovës, duke bllokuar jetën institucionale në përgjithësinë e Kosovës. Zoti Konjufca, si keni mundur ti fusni brenda në kuvend lëndët gazin lotësjellës, sepse ju keni deklaruar pak më herët që jeni ndihmuar nga policia, a është e vërtet kjo? Nuk kam thënë se policia i ka futur brenda në kuvend. I kemi futur ne, mirë po policia na i ka dhënë. Ndërkohë nga ana tjetër, zëdhënësi i policisë së Kosovës, zoti Bakike Elani, e ka hedhur poshtë deklaratën tuaj. Do të thotë që ju nuk keni ndihmuar nga policia, po si është mundur të krijohet kjo situatë? Ne jemi furnizuar nga policia.